Miqtë e Chiara Titos nuk po gjejnë paqe pasi mbrëmjen e djeshme moderatore si transmetuan një sër informacionesh nga jashtë, ku mes të tjera shtuajse miqtë e saj janë kundër lidhjes me Luizin. Niko Komani, shoku i ngushtë i Chiarës, ka reaguar sërish pasi reagoi një herë mbrëm, duke thënë se është shumë pro lidhjes së saj dhe se Luizi po e trajton si mbretëresh. E konsideroj veten me fat që kam shoqe të ngushtë Chiarën dhe çdo ditë kemi mësuar nga njëri tjetri për të arritur këtu ku jemi. Unë besoj tek çdo ndjenje jotja dhe do të jem gjithmonë pro ndjenjes tënde dhe kjo përkthehet proper Luizin. Ju vjen mirë apo keq, ai tipi po e trajton atë shoqen time si mbretëresh, ka shkruar Niko Komani.